Qeveria paralajmëron se do të marrë masa penale për të gjithë ata që do të ndërtojnë pa leje, për t'i dhënë kështu fund katraurës së ndërtimeve vende pa vend. Kjo u bë ditur nga kryeministri Edi Rama nga qyteti bregdetar i Vlorës, ku ka shpërndar titujt e pronësis falas për ata që kanë ngritur shtëpi banimi pa leje. Ata që kanë ndërtuar pa leje dhe e kanë bërë këtë me sakrificat më dha, me kursimet e gjakut në migracion, me kursimet e bugës gojës këtu në vënd për të strehuar familjen e tyre, do legalizohen falas, dhe ata që më pas do guxojnë të vënë një tull pa leje, do ndiqen penalisht. Nuk mund vazhdoj më kjo histori që është e pashëmbullt për Europën dhe që e ka bërë Shqipërinë një vend ku gjej një shesh e bëj një përshesh. Kryeministri Rama u ndal po ashtu tek abuzimet e bëra nga ana e Luiznit me procesin e legalizimeve në qarkun e Vlorës, sidomos përgjatë vijës bregdetare, vetëm për qëllim e fitimi e korrupsioni, duke shkatëruar imazhin e qytetit. Janë legalizuar godina që në asnjë mënyrë nuk duhet legalizoheshin, të ndërtuara në mënyrë abuzive në bregdet, të ndërtuara duke ju marë qytetarve pjesën apo pjesët më të bukura të Vlorës dhe duke i marë Vlorës fytyrën edhe ajrin. Janë legalizuar shtesa pallatesh apo ndërtime të tëra që nuk janë ndërtuar për të strehuar familjen, nuk janë ndërtuar as me paratë kursyera nga buga e gojës, po janë ndërtuar për qëllime fitimi, për shitje, për tregti, për përfitime. Dhe kjo është realisht një faqe e turpshme e një pushteti që kudo ku mundi rënoi për të përfituar dhe përfitoi duke rënuar. Në qarkun e Vlorës janë bërë në vite rreth 25.000 vetë deklarime dhe janë dhënë leje të legalizimit vetëm për 2700 ndërtime. Ndërkohë, qeveria e mëparshme në 8 vjet në rang vendi ka realizuar legalizimet në masën 5-6%, ndërsa në Vlorë ka legalizuar në masën 12%. Shumica dërmuese e të cilave janë legalizime problematike. Në këtë 12% janë pallatet në Sarandë, objekte në Parkun Kombëtar të Butrintit, objekte në Bregdet e kështu me radhë.